Albana është një nga që e ka denoncuar së fundmi dhunën e ish bashortit dhe ka marrë urdhër mbrojtje nga gjukata. Ajo thotë se dhuna fizike nisi më njëherë pas martesës, duke u justifikuar si një formë xhelozie pa asnjë shkak. Tani nga dhuna fizike vazhdojnë kërcënime që ti nuk mund largosh. të largosh. Thonë se un kam të njohshëm, ti e humbur, do të vras, do të hedh nga ndërtesa. Më mban ta jo frika në këtë marrëdhënie, se nëse un largohem do jem e vrar ose kam dhënjur në atë marrëdhënie 4 vite po prap po të njëjta gjëra, derisa u lodha edhe thash mjaft më. Albanan e takuam në mjediset e qendrës për nisma ligjore qytetare ku ndihmohen vazhdimisht 10 gradë vajza kurajoze si ajo prej avokateve dhe psikologëve. Nadia është pjesëtare i një grupi gjë juristësh të reja që janë kushtuar mbështetjes së vajzave dhe grave të dhunuara me këshillime avokatie. Faktorët social janë padyshim që ndikojnë, faktorët ekonomik padyshim që ndikojnë, varfëria ndoshta, alkooli, problemet me alkoolin janë të vazhdueshme për këtë arsye vin vin edhe viktimat të dhunës vazhdimisht nga individë të cilët kanë qenë konsumues të lëndëve narkotike apo të alkoolit. Ndihma juridike në këtë qendër është parsorë dhe dytësore, duke nisur nga hartimi i dokumentave, përfaqësimi në organet administrative dhe gjyqësore, duke qendruar pranë grave dhe vajzave të dhunuara në të gjitha proceset juridike. Ndërsa pas mbrojtjes një skalvari, një seri e çështjeve të, të tjera, thotë juristja Klea Cahani, fillon me trajtimin e dhunës, por që problemet dhe problematikat ligjore mund të jenë për proces zgjidhje martese më va mund të jenë për kujdestarin e fëmive, mund të jenë për përfitimin e ndimës ekonomikët të viktimave. Problemet të shumë të praj që njës me dhunën, por që përfundojnë me problemet të tjera të ligjit për cilat ne më pasi asistojnë për të zgjithur. Kjo dhunë jo vetën trajtojë të ras pas rasti, por edhe studiot në detaj nga ekspertet e juridikcionit. Një studim të olësis shërëm shumë vjeqarë, sa po ka përmbyllur qendra për njës ligjore qytetare. Nga vendimet, ne kemi evidentuar për fatë të keqë që ka edhe raste kur viktimat janë vrarë, pasi ato kanë pasur një urdër mbrojtje. Pra, urdëri mbrojtjes në këtë rast nuk ka funksionuar. Jemi përpjekur të evidentojmë arsyet se pse nuk ka funksionuar për mbrojtjen e tyre, e jetës e tyre, redhë 75%, e vendimeve të analizuara tregojnë se dhuna ka ardhur për shkaqe familjare. E ndërko Albana, denoncusja kurajoze e dhunës po përpiqet të rifilloj jetën e saj duke ndjekur ëndrrën e vet për studime në fushën e psikologjisë dhe hobin e saj që të bëhet një make-up artiste e njohur. Por mesazhi im ndaj këtyre vajzave është që nëse këto gjëra shfaqen që në, në fillim, sa do të mundosh, nuk nuk ndryshojnë ndonjë, sepse ai është i tillë. Kështu që mënyra vetëm është të largohen edhe të kenë besim, edhe të të gjenë forësën për të larguar. Me gjithë të nëndësimet në rritje, dhuna ndaj grave dhe vajzave është tente një dukurie shtrirë gjërësisht, por pak e njohën në shëqërin shqiptare. Ajo dhe në dritë vetëm kur viktimat vritën nga bakë pas shumë vite dhune, dhe e veprimtarët këm gullin që falë për ligjore, për shteti vendor dhe e qëndror të kujdesen për ditë konkretisht për dhunimet e shfaqura, kësh në fazat e hershme të dhunës para se ato të shëndërohen në n